me prezantimin skenik të shfaqjes Im Adonte Adolfin nga trupa nikoqire e teatrit të Gjilanit është bërë hapja zyrtare festivalit Talia e Flakës si njëra nga shtyllat kryesore të manifestimit Flaka e Janarit. Manifestimi Flaka e Janarit 2017, si çdo vit edhe këtë vit, do të sjell lloj-llojshmëri e risi, ka thënë ushtruesi detyrës së drejtorit të teatrit të Gjilanit Bujar Haziri, përfshir artin dramatik me shfaqje nga të gjitha trojet shqiptare. Risi në kuadër të programit të manifestimit është përfshirja e muzeut të qytetit, derisa gjatë 5 netëve, sa do të zgjas festivali i dramës, Gjilani do të vërshohet edhe nga mysafir të shumt, dashamir të artit në përgjithësi ka shtuar ai. Si pas ushtruesit detyrës së drejtorit të teatrit të Gjilanit, edhe këtë vit interesimi është mjaft I madh pasi muaji janar e identifikon Gjilanin si kryeqytet të hapësirës mbar shqiptare kulturore. Si edicioni 26, do më thonë, çdo vit e për vit, komuna Gjilanit sjell risi në gjitha sferat e artit, duke përfshirë edhe artin dramatik, që sonte vesh ne jemi në festivalin e dramës Shqipe, Talia e Flakës, 2017. Janë të përfshira gjitha trojet shqiptarë, dramës Shqipe, sepse ju dini tashmë që gjitha prodhimet që bëhen janë me tekst që duhet të jenë dhe të autorit shqiptarë. Me keqare, thajmë, kërkojmë ndjes gjithë publiku gjiranas që sala, kapacitet sa është, ashtë sa është dhe nuk ka mundësi të zajtë gjithë, po të gjithë, ashtë sa ka kapacitet janë të mirë se ardhës dhe mbrojme që të festojnë dhe të takohen me artistë të ndryshëm që ata I dëshirojnë dhe ata I preferojnë. Koncepti bashkohor regjisorial ka qenë njëra nga veçorit kryesore që ka predominuar shfaqjen Im Adonte Adolfin, sikurse veçori tjetër që ka qenë edhe loja aktorëve sipas Agim Rudakut. Ndërkësh tema dramës së Mehmet Krajës, sipas tij ka qenë në funksion të realitetit të kohës së ngjarjes, e cila ka koresponduar mirë me aktualitetin, ka vijuar ai duke konstatuar se manifestimi në përgjithësi nga viti në vit po shënon të arritura të reja. Koncept më bashkohor regjisorial teatror, pasi që nuk dominon teksti, po ka shumë lloj skenike dhe dialogë që jashtëzakonisht të këndshëm, ndërsa interpretimi I aktorëve ishte shumë ndryshe se herëve të tjera. Realizimi I përgjithshëm strukturor I shfaqjes, si nga koncepti regjisorial, po ashtu edhe loja aktorëve, është vlerësuar edhe nga shikuesit të cilët në mënyra të ndryshme janë të lidhur me teatrin. Njëra nga ato është edhe Liridona Mehmeti, e cila ka vlerësuar festivalin e dramës Talia e Flakës si njëra nga shtyllat kryesore të manifestimit të përgjithshëm Flaka e Janarit. Është një realizim I mirë I aktorëve të Gjilanit. Po që edhe koncepti për edhe tematika me një koncept historik, po e rinjallë një farë kujtese, mendoj historike, të kvesi do mos generata I me re. Mendoj se më përgjithsi ka qenë realizim I mirë, si nga ona regjisoriale, ashtu edhe prej aktorve, një luajtje mirë. Më përgjithsi, mendoj se shfaqja ka qenë realizim I Shfaqja nikoqire, Im Adonte Adolfin, si pas tekstit të dramatizuar nga romani Mehmet Krajës, është adaptuar dhe realizuar nga Ilir Bokshi. Për kostumografin është përkujdesur Des Kroja, kurse skenografin e ka përgaditur Bekim Korqa. Në shfaqje kanë luajtur një kast të gjerë aktorësh, kryesisht nga ansambli rezidenti teatrit të qytetit të Gjilanit, si Ernest Gjymberi, Alban Shahiqi, Emine Toska Avni Shkodra, Ali Demi, Granit Rahmani, Safete Mustafa Baftiu, Njomza Kalaveshi, Tringa Hasani, Milot Sadiku, Gramon Skërçeli dhe Bashkim Nexhipi. Sonte në natën e dytë të festivalit është prezantuar trupa teatrore Teatrit Shqiptar të Shkupit me shfaqjen Darka e Thërrimeve me tekst të Refet Abazit dhe regji të Qendrim Rionit.